Allahu Azza wa Jalla thot në Kurani Kerim, inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Ata të cilët besuan, ata të cilët thanë që Allahu Azza wa Jalla është Zoti jon dhe u përqendruan u zuan në rrugën e drejtë, për to Allahu Azza wa Jalla përgëzon para lajmërime. Allahu Azza wa Jalla na tregon Kurani Kerim se për to Allahu Azza wa Jalla do të zbret melek, ku të melekët do ta përgëzojnë atë njeri i cili u përqendru në rrugën e drejtë, që thojnë melekët ella të khafu wala të hzenu, s'ka frikë për juve e aska brenga. Pra muslimoni është ai cili jeton i lumtur në këtë dunja, i lumtur, i gëzuar në varë dhe i lumtur gjithashtu kur dale para Allahut Azza wa Jall ditën e gjykimit, i shoqëruar nga melekët, të cilët e përgëzojnë me xhennetin Allahut. Pra të gjithë ne e dim se sa Allahu Azza wa Jall gëzohet me pendimin e robit, birit Ademit. Megjithatë, birit e Ademit nuk i lën shejtani që të udhëzohet në rrugën e drejtë. Çfarë i pengon njerëzit që t'i kthehen Allahut Azza wa Jall dhe të udhëzohen në rrugën e drejtë? Një ndër ta është mashtrimi, duke pretendu se rahmeti Allahut Azza wa Jall është i madh, dhe s'ka dishim se rahmeti Allahut Azza wa Jall është i madh. Mirë po, është për të penduarit, e nuk është rahmeti Allahut Azza wa Jall që i përshin ata të cilët janë në rrugën e gabuar. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, wa la tufsidu fil ardi ba'de islahiha, mos bani rregullime në tokë pasi që Allahu Azza wa Jall na orientoi dhe na këshilloi që të bëjmë përmirësimin ata. Inna rahmatallah qaribun min al muhsinin, rahmeti Allahut Azza wa Jall është afër bamirësve. A ka mundësi që një njeri të gjendet në mëkate, në gjuna, e pastaj të pretendon se rahmeti Allahut Azza wa Jall është i madh? Rahmeti Allahut, si tregon Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, është afër bamirësve. E ai i cili Allahut Azza wa Jall i ban mëkat, ai që e kalon rrugën e Allahut Azza wa Jall, a është nga bamirësit? Gjithashtu thot Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, wa rahmeti wasi'at kulli shay, rahmeti im e ka përfshin çdo sen, fa sa'ktubuha lil ladina yattaqun, one do ta përqendroj, one ja obligoj vetes time që rahmeti im ti përfshin të devotshëm. Për këtë arsye vëllezër të nder, do e mës ne duhem që ti pendomi Allahut Azza wa Jall që rahmeti Allahut Azza wa Jall të na përfshin. Fa sa'ktubuha lil ladina yattaqun wa yutuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Allahu Azza wa Jall na tregon se për kan Allahu Azza wa Jall e ka përqendruar rahmetin e tij, e ka përqendruar për ata të cilët kanë frikë Allahun Azza wa Jall, për ata të cilët japin zekatin dhe i besojnë ajetet, faktet e Allahut subhanahu wa taala. Sikur rahmeti Allahut Azza wa Jall është i madh, gjithashtu dhe ndëshkimi Allahut Azza wa Jall është i vështirë.